Partitë evropiane të ekstremit të djathtë kanë festuar ato që e kanë quajtur era e ndryshimit e sjell nga fitoria ekstremistit Geert Wilders në Holand. Marine Le Pen, kryetare e Partisë Bashkimi Kombëtar në Francë, ishte ndër të para që uroi Wilders dhe partinë e tij për atë që e quajti performanca spektakolare në zgjedhje, që konfirmoi rritjen e qëndrimit për mbrojtjes së identiteteve kombëtare. Kryeministri nacionalist i Hungarisë Viktor Orban postoi në rrjetet sociale një foto të vokalistit të grupit të rockut Scorpions për të përshëndetur erën e ndryshimit. Ligjet e ashpra për emigracionin ishin zemra e fjalimeve të Wilders. Fjalë që përkonin me ato të liderit të Ligës Italiane, Matteo Salvini, i cili në urimin e tij e ka quajtur Wilders një mik dhe aleat. Fituesi i zgjedhjeve holandeze konsiderohet her pas here si Trumpi holandez, por në fakt ai ka hyrë në politik shumë kohë përpara ish-presidentit amerikan. Geert Wilders e ka ndërtuar karrierën e tij duke luftuar atë që e quan pushtimi islamik i Perëndimit. Së fundmi, ai u shpall fajtor për fyerje të komunitetit maroken.